Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit shtat. Gjendemi këtu në stacionin e trenit në Prishtinë. E siç e dim, treni dikur ka qenë mjeti kryesor i udhëtimit, gjithashtu edhe për transportim të mandrave. E ndërsa sot, ai përdoret nga një grup i caktuar i njerëzve, siç janë studentët dhe një kategori e njerëzve të cilët janë të liruar nga pagesa. Se sa ka interesim, sa ka udhëtar dhe cilat qytete e përdorin më shumë, do ta kuptojmë në materialin në vazhdim. Këta janë vetëm disa prej qytetarëve të cilët e përdorin trenin pothuajse çdo ditë. Pavarësisht ndryshimeve që ka pësuar shoqëria kosovare sa i përket përdorimit të trenit, për ta udhëtimi me këtë mjet transporti është mjaft relaksues. Sa shpesh udhëton me tren? Po, 2 orë muaj ka qenë. Sipas teje, çu ka qenë interesimi, a ka qenë më i madh atëherë apo tash? Për me udhëtu me tren. Po ja, atyre kom andrysh. Atyre kom rrishin policia Serbis, apo një, e kanë posë për Prishtinë, e kanë posë trenin, e kanë posë aty s'ke shenë me luër. E këtu për paguin mire, po adin, këtu edhe fërë qas nuk një mështë një fërë. Nuk një mështë, mirë o valoj, mirë. Udhëtimi me tren është shumë i mirë, është i favorshëm, nuk është trejtë. Edhe kolltar zakonisht ma shumë që shkujnë për fshatra mjes për Prishtinë, kurse këthimi është maj pak mirë, po është qarkullimi mirë, është i nevojshëm, është komat, i ka të gjitha treni, dhe më thonë, maj kompletunë se saltimi me autobus. Po, që shka qenë interesimi prej qytetarëve, ka qenë maj madha atëherë apo tash? Po, atëherë ka pas otor ma shumë e tren, se s'ka pas mjetë e transportu se kjerë autobusa. Kurse ta shkanë bo mjetë, dhe më thonë, autobusa kjerë, kurse otimi me tren o shumë i mirë, i favar shumë edhe për gjitha mu. Tritë është mirë që me orë me otu me tren, me pa qëfar shërbimet mira ka otimi me tren, edhe mendoj që do të vinden, që shpesh do të udhtojnë me tren, edhe është ma lirë, dhe më tho për nxënësa studenta edhe pensionist, është një lirim ma i madhë, është me përqindje, edhe është udhtimi shumë i mirë. Por, ka edhe prej të rinjëve të cilët të pak të njëherë në javë e përdorin trenin si mjet udhtimi. Përshëndetja, po më tregon sa shpesh e praktikoni udhëtimin me tren? Gati çdo javë, se jam studime në Prishtinë, mbjen me udhëtu shumë e përdori trenin shumë shpesh. Sa të pëlqen udhëtimi me tren? Sa është komod për juve? Është i mirë, komod shumë. Edhe plus është më lirë për neve studentat. Po udhëtimin me tren e praktikoj kogja shumë e përdori. Zakonisht 2 deri në 3 herë në javë. Sa është komod dhe sa të pëlqen ti udhëtimi me tren? Udhëtimi me tren më pëlqen shumë, është shumë komod, për ndryshe është edhe përqimim më lirë. Në botë, trenat e tramvajet mbetën një ndër mjetet kryesore të udhëtimit. Ndërsa në Kosovë, ndryshe nga vitet e shkuara, kur udhëtimi me tren, postirash, ka përcjell një emocion të veçantë, nuk mund ta konsiderojmë si të tillë. Në kompaninë Trajnkos tregojnë se treni tani momentalisht përdoret vetëm nga disa kategori të caktuara të njerëzve. Duke shpresuar që interesimi i njerëzve për të udhëtuar me tren do të kthehet edhe në vendin tonë, Enver Shqitaku, zëdhënës i Infrakos, tregon se tashmë kanë filluar investimet për të përmirësuar gjendjen e hekurudhave në Kosovë. Koridorin nga 10, ne kemi një shumë e cila është në da për rehabilitim të kësaj linje. Rehabilitim, modernizim, si bënë e qujnë. Në këtë projekt nuk përfshihet vetëm elektrifikimi, pasi që elektrifikimi shkan si projekti veçantë. Kjo është ndonë në 3 faza, nga e shumë atë që e përmendu, rrëth 290 milion euro, ku 50% prej tyre ishin grande para o paktim, ndërsa pjesa tjetër me një kredit but, me një krejs për ju të matë gjatë që si që janë dakordu, dhe më thonë që do t'i ka obligim edhe Ministria e Infrastrukturës, faktikisht Qeveria e Kosovës. Pos kësaj, ai deklaroi se kanë filluar bashkëpunimet me shtetet fshinje për ta zgjeruar rrjetin hekurudhor. Faktikisht në këtu tri fusha, në këtu tri veprimtari, do t'investohet.
që tjetë një hekuru dhe standartit evropian. Ndërsa, qytetarët të cilët e praktikojnë udhëtimin me tren, thonë se është shumë i sigurt dhe më ekonomik. Të nëlltaj me tren, dhe është komod, nuk ka vrejtje dhe qka. Interesimi për udhëtim me tren, a ka qenë më i madh atëherë apo tash, në kohë të sotme? Po, para luftë ka interesimi dhe ka pas udhëtar më shumë, tash ka më pak, me përgjysht. Para luftës, normal, e konë më i madh, tash, edhe tash ka, po atëherë ka më i madh. Ka pas ma herët dhe udhëtar ma shumë, po tasht është mirë është edhe tasht, nuk po kur një favoritje, mirë është për ju. Unë për vejtë praktikoj vetëm trimin. E nëse jeni duke planifikuar të sheni disa nga bukuritë e rrallat e Kosovës, pa dyshim se udhëtimi me tren do t'ua mundësoj një gjë të tillë. Thank you.